Një nga rrugët kryesore që lidh qytetin e Durrësit me qendrat periferike siç është Shën Vlashi, vazhdon të jetë në gjendje të mjerueshme prej disa vitesh. Ky segment rrugor po ashtu bën të mundur lidhjen e qendrës së Durrësit me Universitetin Aleksandër Mojsiu. Kjo është një nga rrugët më të frekuentuara pasi është mjaft e populluar, e cila është kthyer në një shqetësim si për këmbësorët ashtu edhe për drejtuesit e mjeteve. Banorët u shprehën për kamerën e televizionit ton se kalimi në këtë rrugë është I vështirë dhe për më tepër fëmijët duhet të kalojnë në gropa me ujë gjatë sezonit të shirave. Qytetarët shprehen se shteti duhet të vëjë dorë dhe të bëjë të mundur rregullimin e kësaj rruge, mos të lihet përgjys, sepse sipas tyre ata paguajnë taksat. Drejtuesit e mjeteve, nga ana tjetër, ankohen se kalimi në këtë pjesë I sjell dëme të mëdha ekonomike për mjetet. Shteti I mbledh taksat 1.000 euro kur vjen funi në po mbryl që mbryl. Punohet një rrugë, rruga hudhet fondi gjysë për gjysë, sepse oligardët e Edi Ramës I mojnë gjysë për gjysë ata. Nuk kam se qatë thëmë ma gjo tjetër, sepse ka shku aty ku zba ma. Rruga këtu me thënë drejten ashtë me gjithmen, ashtë njërë skandaloze. Këtu kur bjen shi, mushet plot me ujë edhe fëmijët e shkollës nuk kanë nga të kalojnë se janë të vegjël, vinë kam nga ndej edhe mi ashtë që të veje pak shtetit dorë në këtë rrugë. Se tani imi të shku I shala drejt Europës edhe jo kaq dobës ashtë rruga si në mes jetë. Shumë problem. Mund të prishën goma për shembull, dëmtime, mekanike. Për fat të keq, kjo nuk është e vitme rrugë në këtë gjendje në qytetin e Durrësit.